Të radikale, nuk ekziston asnjë organizata e rrive cilat janë e gati për do luft, për do incident. Jo, sept janë izgjuar që Beogradi jetu hoq dorat nga Kosova, edhe është sendi cili befason atë trupin radikal brenda e komunitet serb në veri. Por ne kemi me vitet, mu në bolë, mdoket, e kam brektisë në këtë studio. 60% e serbe janë të pranu realitetin e shtetit e Kosovës. Që e kemi? Janë të apliku për çka? Për patent shoferi, për registratën e veturave, për pasaportat. Ta shë kemi një trupi cili alo nuk është i zgjuar. Edhe te për e mirë është, sepse mu mdoket cakti e autoritetet e bërësisë evropiane, ke pse tash me bloku atë pjesën e komunitet serbe cile alo është në ëndrë që Kosova nuk është shtetë. Përveç blokimit, pra, Arbini për fletë edhe për këtë heshtje, pra, që të zëmë pati djegje të ati lokalit, ati pas vizitës feshtë,